Në nisjen e vitit të ri akademik në Universitetin e Pejës Haxhi Zeka, mori pjesë edhe Ministri i Arsimit. Arsim Bajrami, para të pranishmëve, tha se Universiteti Haxhi Zeka është një model i mirë se si duhet të ndërtohet një universitet. Viti i ri akademik në këtë universitet nisi pa rektorin e deritashëm Naser Mrasori, që dha dorëheqjen nga kjo pozitë. Mrasori, duke folur për punën që bëri si rektor, e shpjegoi arsyen e dorëheqjes. Në këtë rast, unë kam investuar mjaft në këtë institucion, e kam kryuar besoj misionin dhe do kthehem në Universitetin e Prishtinës. Ministri Bajrami deklaroi se Mrasori po largohet kur e la të fort Haxhi Zekën. Rektori po largohet këtu për motive krejtësisht personale, dhe në një moment kur po e lënë universitetin në gjendje mjaft stabile. Dhe ky është një kod i ri që duhet ta ndërtojmë sidomos në jetën akademike, një kod edhe moral që secili person të lëviz në jetën akademike në momente kur e lën institucionin në gjendje të mirë. Ky institucion tani është në gjendje relativisht të mirë. Edhe kryetari PS Gazmend Muhaxheri falënderoi Mrasorin. Gazeta Jeta në Kosovë shkroi në dhjetor të vitit të kaluar për ankesat e tre profesorëve të Haxhi Zekës, që pretendonin se Mrasori i largoi padrejtisht nga puna. Këta profesor pastaj e paditën universitetin dhe fituan betejën për kthim në vendin e punës. Mrasori ishte rektori i parë i Haxhi Zekës. Ushtruesi detyrës së rektorit tash do të jetë prorektori Fadil Milloku.